Më 12 nëntor 1987 u shua Lasgush Poradeci, ose si shkruante ai vetë, fluturoi edhe shtergu i fundit madhështor me shpirt të gjorë. 34 vite nga jo ditë, liriku që i këndoi dashurisë veç për mendores, ende nuk e ka shtëpinë muze në qytetin e lindjes. Për ata që patën fatin e madh, ta njohin fillimisht si Llazar Gusho e më pas si Lasgush Poradeci, kjo është e pafalshme. Politikanët kur u duhet e citojnë Lasgushin, nuk kujtohen të ndërtojnë një shtëpi. Kur nuk sa do të kushtojë, t'ja bëjmë ashtu si që ka pasur Lasgushi, me atë kullën e ti ku e kishte vendin e frumëzimit Lasgushi. Disa vite më parë, gjatë një vizite në Pogradec, Mirela Kumbaro, aso kohë ministre e kulturës, premtoi hapjen e shtëpisë muze. Teksa premtimi ka mbetur në letër, bashkosit e lirikut thonë se është koha për t'i kthyer borxhin. Duhet të ndihmojë me fonde dhe me projektuesit e si i kanë dosjet në Institutin e Monumenteve të Kulturës, për ta ngritur, se është në nderin e saja. Nuk e bëri në atë kohë, le ta bëj tani. Ti mosh Lasgushit shtëpinë ku ka lindur? Në 34 vjetorin e ndarjes nga jeta, Lasgush Poradeci u përkujtua me lule poezi pranë bustit në qendër të Pogradecit.